Boliro dhe Druri pa Imër janë dy libra të parë të promovuar në ditën e dytë të festivalit Tirana Open. Boliro i autorit Ardian Vebiu është quajtur një aventurë narrative. Një libër i përbërë nga esej të cilat janë të ndërtuar në një ironi të thellë në lidhje me çështje, të cilat përbëjnë interes për shoqërinë. Ndërsa Druri pa Imër në logon e shtëpisë botuese Toena, është e autori slovak i cili ngjason me realitetin shqiptar, pasi flet për periudhën e totalitarizmit. Po janë pseudoese të futura brenda një narrative dhe që unë gjithë një i kam shkruar dhe menduar me një farë ironie. Në libër loja nuk bëhet me diskursin, nuk ka natyrë diskursive, ka më tepër natyrë narrative, asnjëherë në prizmin e lojës, thjesht lojës me gjuhën. Fillimisht kam menduar se përkthimi do ta ndryshonte librin, por jo, jam i kënaqur sepse kush e ka lexuar romanin ka arritur ta kuptojë shumë mirë atë. Libri ka një realitet të ngjashëm me atë shqiptar. Flet për periudhën e totalitarizmit dhe vështirësitë që njerëzit kanë kaluar, pra një histori reale. Në ditën e dytë të panairit vizitorët janë të pakt. Shprehen se numri i vogël i titujve të rinj dhe sigurisht parat, janë faktorët kryesorë të këtij numri të ulët. Sikur më i braktisur më ngjan. Kam lëvizur në për stenda të ndryshme, kam ardhur më shumë nga Kureshtja, por nuk është se kam vendosur të blej asgjë. Më duket se ka më pak tituj këtë radh, shumë më pak. Jo që nuk në është dukur interesant, po jemi dhe student, kështu që kemi ardhur nga Kureshtja. Kreti lexues dhe ka shumë faktor që e ulin, e jemi në vit e krize. Edhe botuesit shprehin rezerva për panairin. Sipas tyre, është mungesa e promovimit arsyeja kryesore pse është ky numër i vogël vizitorësh. Kryesisht nuk është bërë një punë për propagandimin e këtij panairi. Megjithatë, ata mbeten me shpresën se numri i vizitorëve në ditët në vijim do të rritet.